Shqiptarët në New York takohen me kongresistën e fuqishme Caroline Maloney. Botuesi i gazetës Illiria, Vebi Bajrami, kërkon sankcione nga Amerika për Serbinë. Beogradi ka treguar se pa presion nuk do të ndalë fushatën kundër Kosovës e nuk do të lejojë drejtësi për vëllezërit Bytyqi. Për 20.000 prodhënimet, vrasjet e civilëve, trupat e pagjetur e tjerë. Një grup shqiptaro-amerikanësh u mblodhen të premten në mbrëmje në New York për të mbështetur rikandidimin e kongresistes demokrate Caroline B. Maloney. Takim që synonte mbledhjen e fondeve u organizua nga Vebi Bajrami, botuesi i gazetës Illiria, aktivist dhe lobist i njohur për çështjen shqiptare. Vebi Bajrami e quajti kongresisten Maloney si një mike konsekuente e shqiptarëve dhe një nga mbështetësit kryesore në vite, ndër vitet më të vështira për Kosovën. Ai, pasi e falenderoi për kontributin e saj, bëri thirrje komunitetit që ta mbështesin edhe në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2022. Në këtë takim morën pjesë edhe kryetari i Federatës Pan-Shqiptare Vatra, Elmi Berisha, doktor Naim Dedushaj, drejtori ekzekutiv i rrjetit të bizneseve të diasporës dhe veprimtarë të tjerë. Darka me këtë rast u mbajt në restorantin Allora në Manhattan, të bashkëdhëntarit Halil Elo Ahmetaj, një lokal i njohur ky për takimet e komunitetit në New York City. Jemi duke vazhduar një traditë të hershme të shqiptarëve të Amerikës, në përkrajen që ju japim në fushatat e zgjedhore antarëve të Senatit dhe Kongresit, që kanë mbështetur kauzën tonë kombëtare, u shpreh në fillim të takimit Vebi Bajrami. Më konkretisht, tha ai, jemi duke atakuar dhe informuar mbi gjendjen në Kosovë dhe trojet shqiptare, që kongresistja t'i përcjell në Capitol Hill kërkesat tona. Bajrami, siç dihet, është autor i librit voluminoz Shqiptarët e Amerikës. Ai vlerësoi me këtë rast kontributin e kongresmenës për më shumë se 3 dekada, si antare e Kaukazit të çështjeve shqiptare në Kongresin Amerikan, ku bashkë me shumë kolegë të tjerë kanë qenë një zë i fuqishëm në mbështetje të Kosovës dhe çështjes shqiptare. Caroline Maloney është kryetare e Komitetit të Mbikëqyrjes dhe Reformës në dhomën e përfaqësuesve. Ky është një prej 3 komuniteteve më të fuqishme të Kongresit Amerikan që heton shkeljet, korrupsionin dhe gabimet e rënda të zyrtarëve më të lartë amerikan, duke filluar që nga Shtëpia e Bardhë e në të gjitha agjencitë e institucionet federale. Ajo është antare e Kongresit që prej vitit 1993 dhe përfaqëson një hapësirë që shtrihet në 3 lagje. Një 3 lagjet më të mëdha të qytetit, duke përfshirë Upper East Side në Manhattan, Astoria dhe lagjen e njohur Long Island City në Queens, lagjen Greenpoint në Brooklyn dhe në ishullin Roosevelt. Duke shfrytzuar takimin me kongresisten demokrate, botuesi i gazetës shqiptaro-amerikane Illiria paraqiti një sër shqetësimesh dhe kërkesash lidhur me Kosovën. Ai i foli kongresistës për rolin destabilizues të Serbisë në Kosovë, për fushatën agresive për të siguruar anullimin të njohjeve, duke shkelur në mënyrë flagrante marrëveshjen e Washingtonit. Ai u ndal në problemet e veriut të Kosovës, si dhe mungesës së reciprocitetit për të drejtat e shqiptarëve në luginën e Preshevës. Vebi Bajrami ngriti në veçanti dështimin e drejtësisë ndërkombëtare dhe asaj brenda Serbisë për të ndjekur penalisht dhe dënuar kriminalët e luftës që ende lëvizin të lirë në Serbi. Autorët e mbi 20.000 përdhunimeve, vrasësit e mbi 10.000 civilëve, mes të cilëve edhe më shumë se 1.500 fëmijë. Dhe mbi 1.200 mbeten ende të zhdukur sepse Serbia refuzon të tregojë vendodhjen e varreve masive ku janë të fshehur trupat e tyre. Zoti Bajrami u ndal më konkretisht në çështjen e 3 vëllezërve, Ylli Agron dhe Mehmet Bytyqi, 3 qytetar amerikan që u ekzekutuan në mënyrë kriminale pas mbarimit të luftës. Serbia ka premtuar për më shumë se 2 dekada se do të ndëshkojë vrasjet dhe ende nuk ka vepruar, tha ai. Për këto e shumë të tjera, Vebi Bajrami i tha kongresistës Maloney se diplomacia ka dështuar. Serbia kupton vetëm gjuhën e forcës dhe shtrëngimit ndaj i kërkoi
që të ushtronte presion ndaj Shtëpisë së Bardhë që të vendosë sanksione ndaj Serbisë derisa të bëhet drejtësi për 3 vëllezërit shqiptaro-amerikanë. Ju së bashku me grupin e interesave shqiptar në Kongres në Washington duhet që t'i kërkoni presidentit Biden dhe Departamentit të Shtetit që t'i vendosë Serbisë sanksione. Drejtësia për vëllezërit Bytyqi dhe familjen e tyre, si dhe mbajtja e përgjegjësisë për ata që kryen dhe mbuluan vrasjet e tyre, duhet të jetë një përparësi dhe në marrëdhëniet me Serbinë e Washingtonin, tha Bajrami. Gjithashtu, ai tha se duhet që Washingtoni të shikojë më shumë kujdes në ndërhyrjen dhe ndikimin e Rusisë në veritë e Kosovës. Një dokument më i zgjeruar me argumente dhe kërkesa konkrete i përgatitur me këtë rast nga gazeta Illyria i udhëzuar kongresistes dhe zyrës së saj për konsultim dhe mbështetje për veprimet e mëtejshme. Kongresistja demokrate Mallani e falenderoi botuesin e gazetës Illyria dhe zonjën e tij Gena Morina Bajrami për organizimin e takimit, pronarin e restorantit Ejlo Ahmetaj me familjen e tij, si dhe aktivistët që morën pjesë në këtë takim, për ndihmën e dhënë në rizgjedhjen e saj në Kongres. Ajo premtoi se do të ndihmojë edhe në të ardhmen për të plotësuar kërkesat e parashtruara në këtë takim dhe në ditët në vazhdim do të bëjë një takim të veçantë në Washington për të diskutuar mbi kërkesat e aktivistëve shqiptaro-amerikanë. Jam e lumtur për këtë organizim të mrekullueshëm, të cilin e konsideroj dhe si një fest për aprovimin e paketës $1 trilion të infrastrukturës nga Kongresi Amerikan në mënyrë dypartijake, tha Mallani. Ajo shpjegoi më tej se pas një ngërshje të gjatë, të gjithë demokratët u bën bashkë, lamë me një ndarjet midis progresistëve dhe centristëve për të miratuar një paket për $1 trilion mbi infrastrukturën, duke e dërguar ligjin për të nënshkruar nga presidenti Joe Biden. Më pas kryetari i Vatrës, Elmi Berisha, në emër të Federatës Pan-Shqiptare Vatra dhe komunitetit shqiptar, kërkoi kongresistes Caroline Meloni të marrë në konsiderat kërkesat e shprehura dhe t'i përcjell Kongresit dhe administratës Biden. Situata në Ballkanin Perëndimor është tepër e brisht dhe veçanërisht në Kosovë. Zhvillimet në veritë e saj në Mitrovicë dhe kufirin me Serbinë dhe Kosovës është jashtëzakonisht shqetësuese. Mbi prezencën e Beogradit, ushtrisë dhe ndikimin e Rusisë, tha kryetari i Vatrës. Ai kërkoi nga kongresistja dhe administrata që të japin një sinjal të fortë publik të mbështetjes së tyre për pavarësinë e Kosovës, njohjen dhe anëtarësimin e saj në BE e NATO dhe institucionet e tjera ndërkombëtare, duke forcuar edhe më shumë lidhjet e saj me Shtetet e Bashkuara si një aleat i përjetshëm. Doktor Naim Dedushaj, veprimtari i vjetër i komitetit, një nga drejtuesit e degës së LDK-s në SBA, nga provoja e tij tha për televizionin ton se e vlerëson si shumë të rëndësishme takimet e tilla me kongresist, senator, me antar të administratës amerikane, sidomos me miqtë e shqiptarëve në Washington. Ai tha se me takime si këto me shqiptarët e Amerikës, me lobimin e tyre, duke filluar nga arbëreshi Joe DiGuardi, e më pas arritëm ta kthejmë Kosovën nga një emër të panjohur për politikën amerikane në një çështje kyçe, duke sjellë deri në çlirimin dhe shpalljen e pavarësisë. Duke lëbuar non-stop për të mirën e Kosovës, duke bërë mirë sa më shumë Kosovën, dhe duke bërë çdo gjë që është e mundshme, dhe të pamundshme në bën të mundshme për Kosovën, që Kosova sot jetë e pavarur. Si republikan, ashtu demokrat, shqiptar-amerikanët ishin të bashkuar dhe për krajet të miqve, dhe bën shumë miq, pas shumë miq sa që sot jemi të nderuar. Një gjë që ndodhi pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, lobini ka rënë në çik për shkak të fajit të shqiptar-amerikanëve, por për shkak të mos respektimit të institucioneve të Kosovës për shqiptarët e Amerikës. Shqiptarët e Amerikës është një shembull më i mirë i mundshëm çka mund të bëjë njeriu në vendin e vet. Pra, jam shumë i nderuar që kjo traditë po vazhdon me aktivistë shqiptar-amerikanë, me afaristë shqiptar-amerikanë, një ndërta është edhe Verbiu që ka bërë organizimin, botuesi i gazetës shqiptar-amerikane që ka luajtur një rol historik për Kosovën në Amerikë, dhe pastaj pasojnë takime të tjera me Kongres dhe me Senat. Besoj se edhe pse Kosova është e pavarur, edhe Shqipëria, lëvizjet shqiptare duhet vazhdimisht që lobimit të vazhdon
në Washington dhe kur mos të nale. Sepse Chelsea për Kosovën dhe për Shqipërinë është Washingtoni. Faleminderit. Nga takimi me kongresisten demokrate Caroline Maloney, kryetare e Komitetit të Mbikëqyrjes dhe Reformës në dhomën e përfaqësuesve, për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alb TV USA, Bekir Sina.